Në a ka kritere që zbaton kryetari partisë apo këtë pyetje duhet ja bëjmë zotit Berisha? S'ka nevojë, kriteret janë drejtuesit politik, janë deputet, janë figurat partisë demokratike, janë antar kryesie, mund të jenë nga më të ndryshmit, nuk ka kriteret, janë figura të partisë demokratike të respektuara, të nderuara e tjera si këto. Se sa të respektuar janë, sa të nderuar janë, sa me kontribute janë, ato i përcaktojnë struktura, puna e tyre, aktiviteti tyre dhe është kompetencë e kryetarit. Është kaq e thjeshtë kjo punë dhe nuk kërkohet llogari një partie politike që pse u caktua ky atje apo ky atje. Ajo është puna jonë, është drejta jonë. Pa diskutim zoti Baçi, po zhvillojmë një intervistë, nëse ju nuk dëshironi të përgjigjeni jeni krejtësisht i lirë, por puna ime dhe puna juaj është krejtësisht e qartë në këtë mes. Më lejo të përfshij të ftuarit që kam në studio. Zonja Përnaska, drejtues zoti Baçi kam të dy të ftuar në studio, zonjën Laila Përnaska, ish deputete në radhët e Partisë Demokratike dhe Romir Saraçi, analist ku redaktor në Syri Televizion. 12 burra do të drejtojnë, pra janë përzitur si koordinator politik. Nuk ka gra Partia Demokratike të denja për të drejtuar një qark në nivel politik? Në fakt nuk është një lajmë mirë që mos ketë të përfshirë as një zonjë aktiviste, politikanet, PD-s, edhe në këtë lloj pozicioni. Por në qoftë se ti bësh një analizë të shpejtë dhe shumë të thjeshtë, edhe vetë mënyrës se si gratë kanë kontribuar dhe janë përfshirë në Partinë Demokratike, së mos aktualisht, qartazi shikon se është pothuaj se shuar vetë struktura e përfaqësimit grave që ne kemi themeluar që në fillim vitet 90, si njihet si lidhja demokratike e grave shqiptare. Unë kam qënë pjesë hershëm e kësaj lidhjeje dhe një organizat partnere shumë e fuqishme e Partisë Demokratike që ka qënë krasaj në të gjitha situatat, qoftë si pjesë e fitores, qoftë si pjesë e opozitës, por fakti është që Kongresi i Kuvendit i fundit, që ne e quajmë i kësaj organizat, është bërë, e di se kur është bërë, është bërë në vitin 2005, në pranverën e 2005-ës, ku zgjodh zonja Zaçe, dhe në mëtej nuk ka ndodhur asnjëherë një proces zgjedhor, sepse në 2009-ën, fare papritur, në mënyrë jo transparente dhe të absurde, do thosha, u komandua një tjetër zonjë që nga i moment është ende e komanduar dhe e pa zgjedhur si kryetare e kësaj organizate që realisht ka qënë shumë dinamike dhe ka pasur një rol të jashtëzakonshëm edhe për vetë përfaqësimin e grave demokrate, por edhe si partnere reale e Partisë Demokratike. Kështu që këtu duhet filloj analiza, mendoj unë, sepse në qoftë se ne nuk kemi një jetë aktive të strukturave, të institucioneve politike që janë brënda kësaj partie, edhe pritshmëria shumë larga saj që ne të kemi realisht gra, zonja, politikane, aktiviste, kontribuse kësaj partie, që të kenë këto role dhe këto pozicione, do me thënë drejtuese, kaq të rëndësishme politike, si që janë drejtuesit e qarqeve, sepse është një pozicion që vërtet është shumë i rëndësishëm. Mirë, unë dua t'i sjell në vëmendje përpara se të kaloj tek pyetja për zotin Saraçi, dua të sjell në vëmendje edhe për teleshikuesit, besoj janë njohur që dje, por ata që nuk kanë arritur ta mësojnë, drejtuesit politik të Partisë Demokratike të Berishës në qarqe janë për Tiranën Belind Këlliçi, në Durrës Oert Bylykbashi, në Lezhë Gjek Markaj, në Shkodër Luciano Boçi, në Fier Gazmend Bardhi, në Kukës Flamur Hoxha, në Dibër Xhelal Mziu, në Elbasan Ervin Saliani, në Korçi Vikaso, në Berat Teno Bozdon, në Vlorë Bujar Leskaj, në Gjirokastër Tritan Shehu. Kjo ishte lista e 12 përfaqësuesve koordinatorëve politik të Partisë Demokratike. Si e vlerësoni ju këtë listë? Shiko, që në nisjet e emisionit, jo vetëm ky emision, po ne si gazetarë na takon që të monitorojmë mediat, të lexojmë lajme, të bëjmë analizë mbi to, edhe është vërtet lajmi mirë që pas një organizimi kaq të thellë të Partisë Demokratike, problemi që diskutohet është kuota gjinore, që nuk është problemi vogël apo nuk është gjë pak e rëndësishme, por është lajmi kryesor që nuk u respektua kuota gjinore. Çka do të thotë? Që pjesa e figurave që u përcaktuan e zaurohet dhe merret si mirëqen që janë përfaqësues dinjitoz politik për atë forcë politike apo për të sfiduar nesër të majorancë qeverisëse.
Lajmet të tjera çfarë ishin? U ngrit apo nuk u ngrit Luani nga Karrigja? Vajti apo zvajti me vonesë X apo Y-loni? U ngrit një antar kryesie dege i cili kundërshtoi X drejtues politik të përcaktuar. Pra, më duken probleme shumë minore për atë çfarë ndodhi dhe çfarë duhet diskutuar. Duke analizuar edhe pjesën tjetër. Deri dje diskutohej. Sali Berisha ka marrë për Partinë Demokratike me një grup të besuar, ish po e mban peng, po sfidon në opozitën Partinë Demokratike e të tjera. Kurse tani në është spostuar debati, në ka krisje brenda Partisë Demokratike, në është mërzitur Luani që është nga deputetët e parë që ishte me Zotin Berisha, apo X apo Y deputet tjetër, apo X kryetar dege e kështu me radhë, në janë mërzitur apo jo. Pra, shof që të gjitha këto zhvillime dhe diskutimet që po bëhen sot në opinionin publik për atë zhvillim të Partisë Demokratike po japin sinjale të mira për organizimin e opozitës që do të thotë nuk ka probleme për te mënyrës se si analistë jetës politike e kanë komentuar këtë zhvillim të rëndësishëm në Partinë Demokratike. Kjo një farë analizë ishte. Për ju, mënyra se si janë përzgjedhur në një qark të caktuar, pra një figurë qendrore le të themi e një qyteti çohet në një qytet krejt tjetër. Atë duhet të kuptojmë. Çfarë kriteri shmendoni ju se ka zbatuar Berisha në momentin që i ka përcaktuar këto koordinatorë? Duhet të kuptojmë një gjë, që kur kërkojmë tek koordinatorët politik apo drejtuesit politik, ai është një ekip që është e drejtë ekskluzive e kryetarit të një partie. Këtu përfundon diskutimi që e drejta për të përcaktuar ata është e kryetarit të partisë me statut. Ai ka bërë zgjedhjet më të mira të mundshme për Berishën. Sa i përket, nuk është kjo nuk është lista e kandidatëve për deputet. E përmendi, do të kalojmë koordinatorët, janë koordinatorët politik, e përcaktojnë dhe primaria me që e përcaktuat është veprimi më i mirë për një forcë politike që baza apo mënyra se si do të organizohen nesër do përcaktuar se kush do të jenë kandidatët. Kurse këta 12 drejtues politik, çfarë janë? Këta janë pjesë e strukturave drejtuese të Partisë Demokratike ose si quhet pjesa e PD-s në qendër. Dhe figurat kryesore, jo domosdoshmërisht kryesore, por që janë kryesore, se ka dhe shumë kryesore të tjerë në atë seli, përcaktohen në këto pozicione për si kuajt e betejës për zgjedhjet e ardhshme. Jo se personat e tjerë janë më pak të rëndësishëm, por janë ashtu është menduar nga drejtuesi asaj force politike për të përcaktuar Luciano në Elbasan në Shkodër. Po ju përmendët në fillim, po Luciano ka forcën në Elbasan për vota, nuk e ka në Shkodër. Po kush e ka forcën në Shkodër? Pam një reagim, pam një rezultat, ju referova zgjedhjeve të fundit. Po, këtë duhet të shojmë në Shkodër. Po, këtë e di Zoti Berisha, po nuk ka Shkodra një demokrat që mund të jetë. Po patjetër, ka, duhet gjejmë. Zonja Përnaska, ju mendoni se drejtuesi politik, po, koordinatori do të ketë një lidhje me zonën? Patjetër. Patjetër. Po, përfundojeni, zoti Saraci. Atëherë, më denjë për Shkodrën është që të gjenim një demokrat të lidhur me më shumë banda se sa mund të jetë drejtuesi politik i Partisë Socialiste në Shkodër. Kjo do na bënte ne të ndiheshim mirë që shikoze PD-ja pas ka përcaktuar, po jo ne jemi të mërzitur se çon një profesor në Shkodër. Një politikan karriere. Kush problemi është drejtues politik ai? Ne po diskutojmë mbi këtë çështje të impaktit të mundshëm. Jo, po shoh kundërvënien e opinionit kryesisht të majt, jo ju edhe unë, se ne bëjmë analizë mbi faktet, ose mbi kritikët brenda, sepse këto kritika mund të jenë dhe Partinë Demokratike, mund të jenë dhe të spinuara nga kampi tjetër. E qartë. Por, në momentin që janë përcaktuar 12 figura kryesore të partisë, për mendimin tim të alternuara mes të rinjve dhe të vjetërve, sepse ka shumë figura të reja në ata 12, është një arritje për opozitën që deri dje ishte shkalafitur. Bënim të tjera diskutime këtë studio.